Zonja në fjalë quhet Vera Basha. Dhe bashkëshorti Todi Basha. Që të mësojmë shumë detaje nga kjo zonjë për të kuptuar nëse është nëna juaj biologjike, e ftojmë të vinë në studio? Mersi. Zonja Vera dhe zoti Todi, mund të hyni në studio? Unë do liroj vendin. Ti do qëndrosh aty ku je. Do t'i pres si zonjën Vera dhe Todin. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. E shikoj që pas ke probleme me të esun dhe prardhi do të ndihmoj. Mund të vish dhe të ulesh këtu afër. Faleminderit për kokën dhe për çapën. Mund të ulesh aty? Po zoti Todi, mund të hysh edhe ti. Bashorti i Verës. Po. Mund të uleni? Faleminderit. Jeni mirë? Shumë mirë. Mirë, shumë mirë jemi. Mirë jemi. Ky është Gentiani, që keni parë? Po. Po, po. Po, e keni parë në televizion. E kam analizuar. Po. Ko ke kem. Atire, e dashur Vera, ti më ke prekur shumë atë telefonat që më ke bërë, dhe më ke thënë që ai 99% mund të jetë djali im. Po, dhe them. Pse ju dyshoni që Gentiani është djali juaj? Kam shumë pika, po do them 2-3 kryesore. Po, Gentianin do të digjojnë historinë. Gentianin e kam lindur në 3 ose 4 janar të vitit 86. Dyshimi më i madh ishte si që thash se unë nuk e kam braktisur Gentianin. Unë nuk e kam ben dikut Gentianin. Unë ja dorëzova doktorit. Ke përballë dy njerëz që dyshojnë që mund të jenë prindrit e tu biologjik. Diçka për të thënë. Shpresoj. Unë kisha një gjë. Po, po, zënja Vera. Gentiani, në ratë të parë, gëzohem që e shëndosh. Se nuk e pande ati që shëndosh. I kujtë do të këtë tjetë. Ne. Por, ne jemi gati të bëjmë edhe maksimumin për Gentianin. Të bëjmë ADN. Ti Gentian ke dy motra dhe një vllah. Që nuk do të ndahen pa gjetur të vërtetën dhe në qofë se nuk është Gentiani. Rratë parë dhe nëse është nëna ime, e falenderoj, në kam ajtë nën mujnë bërgë, se hu poshë këtë gjë, pavarësisht të shi historive, gjërave, nuk e di dhe shi kemi se që përmë, nuk kam fjallë më. Dhe... Po, thjesht vëtëm për këte, e falenderoj edhe... Dhe një kjo,